Dita në djeshme është përmbyllur procesi zgjedhor në komunën e Gjakovës. Në rezultatet e publikuara nga KQZ, fituesi zgjedhjeve ka dalë kandidati Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ardian Gjini, që ka marrë 56.06% të votave, kundrejt 43.94% sa ka marrë kandidatja nga vetëvendosja Mimoza Kusari Lila. Një ditë pas zgjedhjeve, dita ka nisur e qetë dhe qytetarët kanë vazhduar me obligimet e zakonshme. Disa prej tyre janë të lumtur që procesi zgjedhor ka përfunduar mirë, teksa vënë theksin tek problematika që duhet të jenë në fokus të kandidatit të ri zgjedhur. Pika parë bujësia së shkërkundish, se kretë që këtë popël hanë pitokës. Dhe ajo është ma dopta, i herë për i herë ma dopta është s'ka ku më shku më. A petë si vjetë lëmë pak, po tash edhe rinia e kënë kretë për jashtë, edhe to ka me të kretë gotë e thujet bëthatë. Gjakova ka mjaftë probleme i herë punësimi, i thrive, mas me dalë jashtë, tu mi bu, pa mundet, as mundet të në varët. Presim zhvillimin bujësor fshatit, i cili ka mbetë shumë prapa, se s'ka kur farë donacione shas nga ministria e komuna s'ka forcat përballueshme për t'i plotësuar kërkesat që janë të nevojshme, pastaj edhe kanalizimet në përfshatra edhe kudo që ka nevojë për to, ato janë të nevojshme për momentin. Punësimi është me rëndësi të rivet, pës milion mu braktis me ikë në përbot jashtëne, edhe kështu me gjithë edhe ata mundësit për me jetu këtu në venin tonë. Pse më shku jashtë, kur ka mundësi edhe këtu? Pas zgjedhjeve, përjetësim një tardhme më të mirë, për të gjithë, për rinin, për pleq, për të më shumë e për gjitha. Këta të rinë thonë se është radha rinis të jetë pjesë e projekteve të kësaj qeverisjeje. Pres një të ardhme me të mirë që kanë përfundu zgjedhjet pa incidente. Pres që fokusi kryesor me qenë tek të rinjët, kaq. A duhet me investu edhe në gjana tjera? Edhe në gjana tjera po, po ma dhe mosdoshme është tek të rinjët. Përqindja dalje së votuesve në ditën e djeshme është më ulët në përqindje krahasuar me zgjedhjet e 17 tetorit në diferencë prej 3.363 votash.